Në New York, një kërkesë për të numëruar çdo vot, ndërsa vendi vazhdon të presë njoftimin e fituesit të zgjedhjeve. Njerëzit mbar vendin janë në ankth, përfshi edhe në shtetin kyç të Pensilvanisë. Hopefully, shpresoj të përfundoj me qetësi, po përpiqem të jem optimiste. Votat ende janë duke u numëruar në një pjesë të shteteve të rëndësishme, por pasi Joe Biden u shpall fitues në Michigan dhe Wisconsin, dy shtete që presidenti Trump i fitoi 4 vjet më parë, kandidati demokrat tha se është i sigurt se do të marrë 270 vota të kolegjit elektoral, minimumin e nevojshëm për të fituar. I'm not here to declare that we've won. Nuk jam këtu për të shpallur fitoren, por jam këtu për të njoftuar se kur të përfundoj numërimi, ne besojmë se do të jemi fitues. Georgia, një shtet tradicionalisht republikan, është një nga shtetet fushbetej, ku mbështetja më e fortë për zotin Biden nga votuesit në qytete dhe ata të periferisë mund t'i japë atij fitoren përfundimtare. Me numërimin ende në proces, presidenti Trump shkroi në Twitter të mërkurën se ai kishte fituar në Pensilvani, Georgia, Karolinën e Veriut dhe Michigan, një postim që Twitteri etiketoi si të pavërtetë. Fushata Trump filloi sfida ligjore për të ndaluar numërimin e votave në Michigan dhe Pensilvani, duke thënë se republikanët nuk ishin qasje të mjaftueshme për të vëzhguar procesin. Do ta çojmë çështjen në gjykatën e lartë. Ne duam që të gjitha numërimet të ndalen. Ne nuk duam që ata të gjejnë flet votime në orën 4 të mëngjesit dhe t'i shtojnë në listë. Presidenti po kërkon gjithashtu një rinumërim të votave në Wisconsin, ku diferenca është shumë e ngushtë. Se cili kandidat mund kërkoj një rinumërim kur diferenca është më pak se 1% dhe kështu po veprohet. Historikisht, rarëherë ndodhë që rinumërimi të ndryshoj rezultatin fillestar, kështu që nuk ka të ngjarë që do të dalë rezultati që ai po kërkon. Qindra mbështetës të presidentit Trump protestuan në një qendër për numërimin e votave në Phoenix të shtetit Arizona të mërkurën në mbrëmje, duke pretenduar se disa vota nuk ishin numëruar siç duhet. Rezultati përfundimtar në Arizona dhe shtetet të tjera mund vendoset në gjykatë. Nëse ka ndonjë çështje gjyqësore që konteston numërimin e fletëve të votimit, refuzimin e fletëve të votimit në mungesë apo zgjatjen e kohës për marrjen e votave me postë, nuk kam dyshim se kushdo që humbet në atë proces gjyqësor, ndoshta do të jetë i gatshëm ta çojë çështjen deri në gjykatën e lartë. All the way to the US Supreme Court. Që do të thotë se shpallja e fituesit mund të zgjas me ditë ose edhe javë.